Okej, pjekim në temperaturë të lartë për pak minuta, në ndërkohë Lena e ka shprehi, gjithmonë kur pjek diçka i vendos dy enë me ujë në fund të furrës, në mënyrë që të pjeken edhe përmes të avullit, apo, Lena? Po, për shkak mos me na u forcu. Zakonisht e praktikoj nëse du mos më. Ashtë i bujnë që ato format e simitave ose pitalka furrës. Ja, ato të furrës janë do djathë, do suxhuke, do. Ato janë samunat me suxhuk Gjakovës. Do janë ndryshe. Ata janë ma special. Edhe sa orë është iftari. Gati, gati. Lena, din çka? Ha. Që kjo ka me qenë hera e fundit ditë kryet Ramazanit që hi kuzhinë me ty. Jo, vëlla, mos hajde. Ja. Se po lakmon. Ja, po lakmoj, po lakmoj. Bone kuzhinën vetë. Prej tash e deri në fund Ramazanit. U Heki kry. Heki dorë nga kuzhina. E shtëm pak vaj që një dalë ajo pjesa në anë ma e mirë. Edhe me kop susamin farat. Që për shembull, unë edhe ti në diferencën, ti nuk qet krip, unë nuk qes vaj. Nuk vaj Vaj ullirit, unë e du E di, shumë e di, se po ka nuk e- ndyra të mira. Unë nuk e përdori Edhe kjo na tepër duhet pak. tepër shumë ndyra, do më thonë ma shumë të vynë ndyra se sa. Kripa. Ma shumë du të më ungër qëto për vajin se sa Se për bukën se që sa është. për bukën.